Është gjë e rëndë. Era e ftohtë fryn fort, duke ngritur pluhur dhe gjethe të thata që zvarriten përgjatë rrugës së shkretë. Ftohtësia ishte e mprehtë, e lagësht, duke u ngulitur në lëkurë dhe koka. Ai priti, priti derisa. Uria i konsumoi fuqitë, derisa sytë iu shuan, të lodhur nga kërkimi i boshllëkut. Priti derisa koha humbi kuptimin, derisa toka nën këmbët e tij nuk dukej më e vërtetë. Sepse ende besonte, ende dëshironte të besonte, një gjë e vetme e largët gjëmon dhe era bëhet më e ftohtë, më e rëndë, si një kujtim i trishtë që nuk zhduket kurrë. Ditët u kthyen në netë, dielli lindte dhe perëndonte, stinët ndryshonin, por ai nuk lëvizi. Dëbora mbuloi tokën. Pastaj u shkrinë, shiu lau rrugën dhjetëra herë, por ai qëndroi, gjithmonë aty, gjithmonë në të njëjtin vend, sepse atje e kishte parë të largohej për herë të fundit. Një zhurmë në distancë. Një makinë. Motori afrohet, gomat rrëshqasin mbi asfaltin e lagësht. Uliksi ngriti kokën, veshët e tij lëvizën, sytë iu mbushën me shpresë. Zemra i rrihte fort. Një sekondë shprese. Një sekondë jete. Makina kaloi tutje. Era fryu sërish, duke mbështjellë këmbët e tij të dobësuara me gjethe të thata. Heshtja u kthye edhe më e rëndë. Nuk ishte ai. Uliksi uli kokën, mbylli sytë për një moment. E koha vazhdoi të ecte, por për të, gjithçka mbeti e ngrirë. Heshtja shtrihet si një vel mbi rrugën e shkretë. Era fryn lehtë, duke ngritur pluhur dhe gjethe të thara që rrotullohen mbi asfaltin e konsumuar. Ftohtësia depërton në tokën e ngurtë, duke rrëshqitur mbi degjet e përdredhura të pemëve të zhveshur. Trupi i tij është aty, i palëvizur, pranë anës së rrugës. Putrat e shtrira, frymëmarrja e cekët, sytë ngulur në horizontin e largët, koha nuk ka më kuptim, ditët kalojnë si hije të zbehta dhe ai qëndron. Asfalti mban gjurmë gomash, shenja ardhjesh e ikjesh që nuk i përkasin atij. Era e tymit të makinave, zhurma e motorëve që shkyejnë ajrin. Çdo gjë kalon shumë shpejt, por ai mbetet aty duke pritur. Uria është një shoqëruese e pandashme, një boshllëk që dhëmbet brenda tij. Ftohtësia përshkon kokat, duke e bërë çdo lëvizje një mundim, por asgjë nuk e bën të largohet, një hije në distancë. Ai ngrit kokën, sytë i hapen, kraharori mbushet me një shpresë të brishtë. Zemra rreh më fort, sikur për një çast gjithçka të kthehej në vendin e vet. Zhurma e motorit rritet. Era ngrit pluhur. Makina afrohet. Ai ndal frymën. Mjeti kalon pa u ndalur. Pluhuri bie ngadalë. Rruga mbetet bosh. Ai ul kokën përsëri. Qielli nis të errësohet. Ftohtësia bëhet më e pamëshirshme. Era pret sytë i hollë. Ai mblidhet, duke u përpjekur të ruajë atë pak ngrohtësi që i ka mbetur. Dikur do të kishte vrapuar. Do të kishte ndjekur hapat që tani jetojnë vetëm në kujtime. Do të kishte lehur, kërcyer. Do të ishte hedhur në një përqafim që nuk erdhi më kurrë. Tani vetëm pret. Sytë i rëndohen. Lodhja është një peshë e padukshme që e shtyn trupin e tij drejt tokës së ngrirë. Putrat, dikur të forta, tani dridhen, frymëmarrja ngadalësohet, nata mbërrin, errësira e mbështjell, por ai ende pret. Era e freskët dhe erërat e forta sjellin me vete aromën e lagështë të drurëve dhe tokës së ngurtësuar nga i ftohti. Rruga ishte ende bosh, pa asnjë shenjë jete përveç tij. Sytë e lodhur vazhdonin të fiksoheshin në të njëjtin pikë. Në horizont, në të njëjtin vend ku e kishte parë për herë të fundit duke u larguar, hijet e pemëve zgjateshin ndërsa dielli fshihej pas maleve. Trupi i tij dhimbte, çdo muskul i tendosur nga pritja e pafundme. Ditët dhe netët kishin humbur kuptimin. Koha kalonte, por brenda tij gjithçka mbetej e ngrirë. Stomaku bosh nuk ankohej më aq shumë. Uria ishte bërë një ndjenjë e zakonshme, një peshë që kishte mësuar ta mbante pa e vënë re. Ecja ishte më e keqe. Kishte një përrua të vogël disa metra më tej, por ai nuk guxonte të shkonte. Po sikur të vinte dhe ai të mos ishte aty për ta parë. Frika e humbjes së atij momenti ishte më e madhe se çdo nevojë fizike. Pikat e para të shiut filluan të binin. Të vogla, të ndrojtura, sikur qielli të kishte mëshirë dhe të mos dëshironte të zbrazte gjithë trishtimin e tij menjëherë. Ai ngriti kokën, duke ndjerë lagështinë e ftohtë që prekte hundën e tij të tharë. Aroma e stuhisë vinte e fortë, e mbushur me kujtime që ai nuk dinte t'i quante me emër, por që ende dhembnin. Ai kujtonte prekjen e duarve të. E ngrohta që zhyteshin në leshin e tij, hapat e sigurt pranë tij. Fjalët që, edhe pse nuk i kuptonte, kishin domethënie të madhe. Kujtonte netët pranë oxhakut, në fshehtësinë që vinte jo vetëm nga zjarri, por edhe nga ai që i mbante ngjitur pas kraharorit. Por kujtimet po fillonin të zbeheshin. Zhurma e një makine preu heshtjen e rrugës. Menjëherë, ai u ngrit. Zemra filloi të rrihte më shpejt. Shiu po binte gjithnjë e më i dendur, por ai nuk lëvizi as qerpikun. Dritat e makinës çanë errësirën, duke hedhur hije të çuditshme mbi pemë. Ai priti. Makina u afrua. Ai hodhi një hap përpara. Mjeti kaloi pa ngadalësuar. Uji nga rruga u përplas mbi trupin e tij, duke e lagur edhe më shumë leshin tashmë të rënduar. Ai vazhdoi të qëndronte aty, i palëvizur, duke parë dritat e kuqe që largoheshin derisa u zhdukën plotësisht në errësirë. Muskujt i dobësuan. Pesha e pritjes, e urisë, e etjes dhe e të ftohtit e rrëzoi mbi tokën e lagësht. Mbylli sytë, duke ndjerë zemrën që ngadalësonte ritmin e saj, ndoshta ishte sot. Ndoshta më në fund trupi i tij do të dorëzohej përpara shpirtit të tij. Stuhia shpërtheu mbi të, e pamëshirshme, gjethet u përplasën në rrotullime kaotike rreth trupit të tij të tkurrur. Toka filloi të lëkundej nën putrat e lodhura. Por edhe aty në buzë të harrësisë, ai nuk u largua. Ai vazhdoi të priste. Nata ra e rëndë, duke sjellë me vete një të ftohtë edhe më të pamëshirshëm. Era ulërinte mes pemëve. Të përdredhura, duke fishkëllyer një vajtim të vetmuar që përzihej me heshtjen e rrugës së braktisur. Ai ende ishte aty. I mbledhur kruspull, trupi i lodhur, sytë gjysmë të mbyllur. Gjithçka rreth tij dukej se lëvizte në një ritëm të ngadaltë, sikur koha po përpiqej ta tërhiqte drejt harrësisë. Putrat i kishte të ngurta, të mpira nga të ftohti dhe nga moslëvizja. Gjoksi i ngrihej dhe ulej me një ritëm të dobët, pothuajse të padukshëm. Lodhja nuk ishte më vetëm fizike, ishte një peshë e padukshme që e shtypte nga brenda. Një boshllëk i thellë që sa vinte e rritej çdo ditë pas tij. Pastaj, një tingull e theu heshtjen, hapa, trupi i tij u ngurtësua. Veshët iu ngritën, edhe pse me vështirësi. Errësira e fshehte burimin e zhurmës, por ai e dinte që nuk ishte më vetëm. Frymëmarrja e ngadaltë dhe e kujdesshme e bëri të tërhiqej pak, muskujt e tendosur sikur përgatiteshin për veprim. Një siluetë u shfaq nga hija, lëvizje të qeta të kujdesshme, një erë e panjohur, por jo kërcënuese. Hija ndaloi disa metra larg tij, pa bërë asnjë hap përpara. Ej, djalosh. Zëri ishte i butë, pothuajse një pëshpëritje. Ai ngushtoi sytë duke analizuar, nuk i besonte më zërave, sa herë i kishin folur vetëm për ta larguar. Sa herë ishin afruar vetëm për ta shpërfillur menjëherë pas. Ai lëshoi një gërhime të ulët, duke paralajmëruar se nuk donte asnjë afrim. Personi nuk u tërhoq, por as nuk këmbënguli. Vetëm u ul në gjunjë dhe priti. Shiu vazhdonte të binte, duke pikur nga kapuçi i saj, duke rrëshqitur mbi fytyrë. Ajo nuk u përpoq ta prekte, nuk u përpoq ta detyronte për asgjë. Vetëm qëndroi aty, e palëvizshme, duke respektuar hapësirën e tij. Ai nuk e kuptonte pse ajo nuk po largohej. Të gjithë largoheshin. Sytë i kishte të lodhur, të rënduar, por nuk mund t'i ndante nga ajo prani. Era e saj ishte ndryshe nga njerëzit e tjerë. Kishte diçka aty, një përzierje dheu të lagur, druri dhe diçka që familjare që ai nuk mund ta emëronte. Koha kaloi, minuta, orë, nuk dinte më të numëronte. E vetmja gjë që dinte ishte se ajo ende ishte aty. Trupi i tij dridhej nga të ftohti dhe nga rraskapitja, por diçka brenda tij i rezistonte, këmbëngulte të qëndronte zgjuar. Më në fund, silueta psherëtiu, duke u ngritur ngadalë. Do të kthehem nesër, ai nuk e besoi. Të gjithë e thoshin këtë, të gjithë e premtonin. Por askush nuk kthehej, hapat u larguan, heshtja mori përsëri vendin e saj, era fryu më fort, duke shtyrë gjethet e lagura përgjatë rrugës. Ai mbylli sytë, duke u mbledhur edhe më shumë, nuk kishte rëndësi, ai nuk kishte nevojë për askënd. Atij i duhej vetëm të priste, shiu kishte pushuar, por i ftohti mbeti, rruga ishte bosh, heshtja mbushte çdo hapësirë si një mjegull e padukshme. Ujku vazhdonte të ishte aty, i palëvizur, duke ndjerë çdo muskul të trupit të rënduar, çdo frymëmarrje një përpjekje më e madhe se e mëparshmja. Sytë e tij të ngulur në horizont, duke pritur, si gjithmonë. Era fryu me fort, duke ngritur pluhur dhe gjete të thata, por ai nuk reagoi. Pritja tashme ishte bere pjesë e tij, ishte i vetmi ritëm që ngjihte, e vetmja gjë që kishte kuptim. Çdo ditë ishte e njëjtë e çdo natë sillte të njëjtën errësirë të pandjeshme. Por pastaj, një erë e njohur e preu ajrin. Nuk ishte ajo që priste, por gjithsesi zgjoi diçka brenda tij. Ai ngriti lehtë kokën, i vëmendshëm, duke nuhatur aromën që përzihej me erën e tokës së lagur. Gruaja. Hapat ishin të kujdesshëm, pa ngutje, pa kërcënim. Ajo ishte kthyer. Ai duhej ta injoronte, ashtu siç injoronte të gjithë të tjerët. Por ajo nuk ishte si të tjerët. Ajo nuk fliste me zë të lartë, nuk përpiqej ta prekte, nuk i hidhte mbeturina ushqimi sikur ai të ishte thjesht një kafshë e uritur. Ajo thjesht u ul pranë, në heshtje, duke respektuar dhimbjen e tij, pritjen e tij. Këtë herë, diçka brenda tij hezitoi. Nuk u tërhoq, por as nuk lëvizi. E vështroi ndërsa ajo u ul dhe vendosi diçka mes tyre. Një cope buke. Uria i shtrëngonte stomakun, por ai mbeti i palëvizur. Ajo nuk këmbënguli, thjesht qëndroi aty, duke vështruar qiellin, duke marrë frymën ngadalë. Koha kaloi. Ai nuk mund ta thoshte sa. E vetmja gjë që e dinte ishte se, kur më në fund mblodhi forcat për të lëvizur, aroma e bukës ishte ende aty. Me kujdes, pa nxitim, ai u afrua mjaftueshëm për ta nuhatur. Sytë e gruas ishin mbi të, por pa pritshmëri, pa kërkesë, vetëm duke pritur. Ai kapi copen e bukës dhe bëri një hap prapa, duke përtypur ngadalë. Nuk ishte ushqimi që kishte rëndësi, ishte ajo që kjo nënkuptonte. Për herë të parë, pritja kishte ndryshuar, diçka e re ishte futur në atë cikël të pafund. Gruaja buzëqeshi lehtë, por nuk bëri asgjë më shumë. Thjesht u ngrit dhe u largua, pa kthyer kokën pas. Ai qëndroi aty, duke e vështruar. Ndërsa ajo u zhduk pas kthesës së rrugës. Zemra e tij rrihte pak më shpejt, jo nga frika, por nga diçka që ai nuk dinte si ta quante. Ndoshta ajo do të kthehej, ndoshta ai nuk ishte më aq vetëm. Nata ra ngadalë, duke sjellë me vete të ftohtin tërës që përhapej nëpër rrugën e shkretë. Ujku u tkurr mbi veten e tij, duke nxjerrë peshën e lodhjes në muskujt e tij të drobitur. Era frynte fort, duke tundur degët e zhveshura përreth. Por ai mbeti i palëvizur, sytë e tij të ngulitur në errësirën përpara. Ai nuk e dinte më sa kohë kishte qenë aty, koha kishte humbur kuptimin. Ditë, javë, muaj. Gjithçka përzihej në një cikël të pafund pritjeje dhe heshtjeje. Makina kalonin, zërat e largët shpërndaheshin në ajër, por asgjë nuk ndryshonte. Asgjë nuk mbushte boshllëkun që i rëndonte në kraharor. Pastaj, ata hapa të butë u afruan përsëri. Ai e ndjeu erën përpara se ta shihte, gruaja e zakonshme, e vetmja që nuk e përzinte, e vetmja që nuk i ofronte asgjë përveç pranisë së saj. Ai duhej ta injoronte ashtu si kishte bërë gjithmonë, por diçka brenda tij hezitoi. Ajo u ndal disa hapa larg pa bërë asnjë zhurmë, ujku nuk lëvizi. Era ia solli aromën të përzier me erën e tokës së lagësht. Ajo nuk foli, nuk u përpoq të afrohej më shumë. Vetëm qëndroi aty, siç bënte çdo natë, duke respektuar hapësirën mes tyre. Minutat kaluan. Frymëmarrja e saj ishte e qetë, e njëtrajtshme. Ndryshe nga të gjithë ata që kalonin me nxitim, që shmangnin shikimin, që bënin sikur nuk e shihnin. Ai uli kokën dhe i mbylli sytë për një çast. Lodhja e rëndonte më shumë se kurrë. Trupi i tij dridhej nga i ftohti dhe uria, por ai nuk ndjente më frikë. Vetëm boshllëk. Pastaj u dëgjua zëri i qeses që hapej. Ai ngriti veshët paksa, i vëmendshëm. Ajo vuri diçka në tokë shumë afër dhe bëri një hap prapa, era ia solli aromën të hunda. Ushqim. Ai nuk lëvizi menjëherë. E vëzhgoi me kujdes. Ajo nuk e shikonte drejtpërdrejt, thjesht priste. Nuk kishte nxitim, nuk kishte këmbëngulje. Minutat kaluan derisa, ngadalë, ai e zgjati njërën putër përpara, duke zvogëluar distancën mes tyre. Era ishte e fortë dhe e njohur. Ai ndjeu stomakun të rrëqethej nga uria, por prapë hezitoi. Gruaja mbeti e palëvizur. Me një lëvizje pothuajse të padukshme, ai u afrua edhe pak dhe mori copen e ushqimit, duke u tërhequr menjëherë pas. E përtypi ngadalë, sytë e tij nuk u shkëputën asnjëherë nga figura përballë. Ajo buzëqeshi. Një buzëqeshje e vogël, pothuajse e padallueshme. Pastaj, pa thene asgje, u kthye dhe filloi të largohej. Ai e veshtroi derisa u zhduk ne errësirë. Ushqimi ende i rendonte ne stomak, por nuk ishte kjo që e shqetësonte. Per here te pare, ai ndjeu mungese para se ajo të largohej. Ate nate, ai nuk fjeti. Shikoi drejt horizontit, siç bente gjithmonë. Por tani, perveç rrugës bosh, kishte edhe diçka tjetër per ta pritur, era ftohte. Era frynte mbi rrugën bosh, duke sjelle me vete pluhur dhe gjethe të thata që zvarriteshin mbi asfalt. Ujku qëndronte ne mes të rruge, me sytë ngulur ne horizont. Ishte i dobët, me qimen e çrregullt, bringjet i dukeshin nën lëkurën e hollë, por ai ende priste. Zhurma e një motori në distancë bëri që veshët t'i ngriheshin. Dritat prenë mjegullën e mëngjesit të hershëm, zemra iu përshpejtua. Hapi një hap të pavendosur përpara, ashtu siç kishte bërë shumë herë më parë. Makina po afrohej shpejt. Shkëlqimi i fenereve reflektoi në sytë e tij të lodhur, por ai nuk u largua. Bota rreth tij dukej sikur ishte ngrirë. Nuk kishte më tinguj, vetëm era, vetëm motori që afrohej, vetëm rruga. Pastaj, një britmë, hapat e shpejtë thyen heshtjen. Zhurma e gomave që frenonin. Përplasja u shmang per pak sekonda. Një trup i ngrohtë e përqafoi, duke e tërhequr drejt anës së rrugës. Frymëmarrja e saj ishte e rënduar, krahët i dridheshin rreth tij. Ujku ndjeu ngrohtësinë e asaj pranie, diçka kaq ndryshe nga i ftohti që ishte bërë pjesë e tij. Ai nuk luftoi, nuk hungriti, vetëm qëndroi aty, duke ndjerë rrahjet e zemrës së saj të shpejta, aq afër të tijës. Ajo e mbante fort, sikur nuk do ta linte të ikte, sikur kishte pritur po aq gjatë sa ai. Rruga ishte e zbrazët përsëri. Makina kishte ikur, kishin mbetur vetëm ata të dy në pluhur, në heshtje. Ujku ngriti më në fund sytë dhe e pa drejt në sy. Fytyra e saj ishte e lodhur, një tufe flokësh i ishte ngjitur në ballë nga djersa, por në sytë e saj nuk kishte frikë, ai nuk lëvizi, as ajo. Për një moment koha u ndal. Pastaj, ngadalë, ajo liroi pak krahët duke i dhënë atij zgjidhjen. Nëse donte të ikte mund ta bënte. Ai hezitoi, mori frymë thellë, sytë iu drejtuan rrugës bosh, pastaj u kthyen sërish tek ajo. Dhe, për herë të parë, ai qëndroi. Zjarri përhapej lehtë, duke hedhur hije të lëkundura mbi pemët përreth. Era frynte e ftohtë jashtë, por aty pranë flakëve kishte ngrohtësi. Ujku ishte shtrirë, me sytë gjysmë të mbyllur, duke dëgjuar frymëmarrjen e qetë të gruas pranë tij. Ajo kalonte gishtat ngadalë mbi leshin e tij, me lëvizje të buta, pa nxitim. Ai ende shikonte nga rruga, gjithmonë shikonte. Ishte më shumë se një zakon, ishte një pjesë e qenies së tij. Sa herë që një dritë thyente errësirën, trupi i tij tendosej, zemra i rrihte më fort dhe ai priste. Por tani, kur dritat zhdukeshin dhe heshtja kthehej përsëri, ai nuk ishte më vetëm. Ditët e ftohta buzë rrugës nuk ishin më një kujtim aktëres. Ai ende ëndërronte hapat e atij që nuk u kthye kurrë, ende e ndiente praninë, ende dëgjonte thirrjen që nuk do të vinte më. Por gruaja ishte aty. Dhe ajo nuk e detyronte të harronte, nuk i kërkonte të ndryshonte. Vetëm qëndronte pranë tij, duke pranuar atë që ai ishte, atë që ndjente. Hera e parë që pranoi ushqim nga dora e saj ishte me hezitim. Instinkti i thoshte të largohej, të mos kishte besim. Por uria foli më fort, edhe lodhja po ashtu. Ai nuk kishte më forcë të rezistonte ndaj asaj që fati dukej se po përpiqej t'i jepte. Ai qëndroi, në fillim vetëm nga nevoja. Më pas, sepse filloi të ndiente diçka që kishte harruar prej kohësh, siguri. Ndjesa aty mbi gokë gjatë netëve të stuhishme. Një vend ku era e akullt nuk e arrinte dot, një prekje që nuk lëndonte, por sillte ngrohtësi. Ai kurrë nuk pushoi së prituri. Kurrë nuk ndaloi së shikuari rrugën. Por, me kalimin e kohës, filloi të vërente gjëra të tjera, aromën e kafesë në mëngjes, tingullin e zërit të saj kur fliste me veten, tingëllimën e çelësave në derë kur ajo kthehej. Tingujt e vegjël që, pa e kuptuar, u bënë po aq pjesë e jetës së tij sa edhe shpresa që ende mbante brenda vetes. Një nate, kur era ulërinte jashte dhe stuhia godiste botën përtej atyre mureve, e me ne fund bëri diçka që nuk e kishte bere kurrë me pare. U ngrit, eci ngadalë dhe u shtri pranë saj, duke mbështetur hundën mbi këmbët e saj. Ajo nuk tha asgjë. Vetëm buzëqeshi dhe vazhdoi t'i kalonte dorën mbi lesh, si gjithmonë. Ai ende priste. Gjithmonë do të priste. Por tani nuk priste më vetëm.